presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, mori pjesë në ceremoninë e prezantimit të aeroplanbajtëses motore amerikane në Norfolk të Virginias. Gjatë ceremonisë së inaugurimit të USS Gerald Ford, e cila tashmë është aeroplanbajtësja më e madhe në botë, Trump theksoi se kjo është një nga përparësitë e administratës së tij, e cila do t'i demonstrojë botës edhe një herë fuqinë e SBA-ve. Ania 100 mijë tonësh e kushtoi rreth 13 miliard dollar, ndërsa ndërtimi i saj zgjati rreth 8 vjet. Presidenti Trump tha se me këtë anije u dërgon një mesazh 100 mijë tonësh botës. Më tej gjatë inaugurimit të aeroplanbajtëses me ish emrin e presidentit amerikan, Trump theksoi se aleatët amerikan mund të relaksohen, por armiqtë Amerikës do të tronditen nga frika kur të shohin anijen e re. Aeroplanbajtësja me repart atomik dhe me një teknologji të përparuar do të ketë në bordin e saj rreth 2600 marinarë.